Sali, të lutem, jam të thënë Sali tash, jam mes makis kuptoj. Jemi në foltore, ta vam shumë mes makis. Mes makis kuptoj. Jo përkundazim, vjen mirë. Jam të thënë Sali. Shumë mirë. Sali Berisha, je ylli i këtij vendi, je drita e këtij vendi, je dielli i këtij vendi. Ty ven, po të vlerëson, dhe ti du të kuptesh dhe të djesh vlerësimin e duhur, se po të vlerëson ashtu si të ka vlerësu këtu e deri në Vlorë. Ti po shef që edhe në Vlorë të kam po, jam interesuar për çdo fortore që banë. Amo, gjithë shka, unë nuk dhe thinë thelsinat, sepse nuk dhe thinë thelsinat politike, se nuk me interesojnë, për nuk mund nga me hinë thelsinat politike. Juroj shëndet dhe mirësi të njëtën. Edhe u ljuhë. Në drejto se kina nevojë. Ju lutë.